Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Bizneset në Maqedoninë e Veriut duket se kanë respektuar planin për uljen e çmimeve të disa produkteve në vend, mbështetur në vendimin e qeverisë. Ministri i Ekonomisë falenderoi të gjithë inspektorët të cilët janë në terren gjatë gjithë ditës dhe natës për të qenë të drejtë dhe për të mos dëmtuar konsumatorët apo qytetarët. Kompanitë nuk pësojnë humbje dhe përfitimin më të madh e marrin qytetarët, tha Kreshnik Bekteshi. Ai bëri të ditur se masat e reja do të pasojnë në muajin prill. Radio 7, zëri pozitiv i qytetit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës shpresojnë arritjen e një marrëveshje finale ndërmjet Kosovës dhe Serbisë brenda këtij viti. Nga Beogradi, dërguari special i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar vlerëson se kjo marrëveshje pritet të sjellë një klimë më të mirë për të gjithë rajonin e Ballkanit Perëndimor. Kjo marrëveshje nuk është diçka për të friksuar. Shpresojmë se nuk do të ndryshojë rëndësisht jetën e askujt, por se do të mundsojë një nivel të caktuar stabiliteti dhe paqeje për njerëzit në rajon. Synimi i saj nuk është të krijojë pengesa të reja, e kundërta. Ne dëshirojmë që kjo marrëveshje të jetë mirë jo vetëm për Serbinë dhe Kosovën, por sepse Serbia dhe Kosova janë në zemër të Ballkanit Perëndimor, për të krijuar mundësi edhe për fqinjet tuaj. Escobar konfirmoi se formimi i asociacionit i komunave me shumicë serbe është më afër se sa ishte një muaj më parë. Mund të them se bisedimet tona me qeverinë e Kosovës po bëhen gjithnjë më produktive dhe realiste. Shpresoj se ne jemi shumë afër kësaj se sa disa javë më parë. Deklarata vjen dy ditë para raundit të ri të dialogut ndërmjet Kosovës së Serbisë, që pritet të mbahet në 18 mars në orë të Maqedonisë së Veriut, ku palët do të bisedojnë për zbatimin e propozimit evropian. Presidenti Serb Aleksandar Vučić ka thënë se gjithçka që është nënshkruar në dialogun ndërmjet Kosovës së Serbisë dhe nga përfaqësuesit e Bashkimit Evropian duhet të zbatohet. Sipas Vučić, qëllimi përfundimtar i marrëveshjes është që serbët dhe shqiptarët të jetojnë së bashku për të jetuar shumë më mirë dhe për të respektuar parmiqësi. Nuk e kam në plan të flas për fajin e askujt, nuk ka rëndësi nëse do të arrihet për 3 muaj apo 3 vjet, por nëse ja dalim, do të jetë një sukses historik, tha Vučić në një intervistë për Euronews në gjuhën serbe. Ai tha se Serbia është gati për të bërë përpjekje për gjetjen e një kompromisi. Vučić pranoi se ka rregullore dhe plan të propozuar nga gjermanët dhe francezët në lidhje me antarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare. Një nga partitë më të mëdha opozitare të Kosovës konfirmon se nuk do të votojë marrëveshjen me Serbinë në kuvend në formën e dakorduar në bazë të planit të Bashkimit Evropian. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Memlik Krasniqi, thotë se është pesimist mbi takimin e së shtunës në orë ku nuk do të ketë marrëveshje, pasi thotë se dallimet janë të mëdha për planin e zbatimit të saj. Megjithatë, lideri i PDK-s shtron nevojën se çfarë do marrëveshje me Serbinë të përfundojë në kuvend për ratifikim për legjitimim. Serbia dhe Shqipëria janë dy shtete që kanë shënuar rimëkëmbjen më të shpejtë të turizmit në raport me para krizën e pandemisë. Këto janë të dhënat e Eurostat që ka publikuar në qëndrimet në akomodime turistike për vendet e Europës për 2022-shin. Serbia renditet e para në Europë që ka shënuar një rritje të net qëndrimeve me 21.8% në krahasim me 2019-ën, përpara se të fillonte pandemia që i dha një goditje të rëndë këtij sektori. Shqipëria renditet e dyta. Sipas Eurostat, në Shqipëri u regjistruan gjithsej 3.8 milion net qëndrime në akomodime turistike në 2022-shin, me një rritje prej 17.6% në raport me 2019-ën. Ndërsa në krahasim me 2021, rritja net qëndrimeve në Shqipëri është rreth 20%. Sport. Gianni Infantino merr mandatin e tretë si presidenti FIFA-s. Italo-zviceran ishte kandidati vetëm në garë për këtë post. Me njëherë sa po u zyrtarizua, Infantino deklaroi: Është nder dhe privilegj të drejtoj FIFA-n. Incredible honor. All those who ka njerëz që më duan shumë dhe të tjerë që më urejnë, por unë ju garantoj se i dua të gjithë. Do vazhdoj t'ju shërbej çdo ditë. Premtuam një kupë bote më të zgjeruar dhe ja dolëm. Premtuam më shumë të ardhura dhe ja dolëm, pasi besimit tek sponsorët është rritur. A i drejtoni institucionin më të madhë botror që për viti 2016. Infantino është pasuesi Sepp Blatter, e cilu largua pas skandalit të korupcioni që shpërtheu në FIFA. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitivi qytetit.